Ministrja e Mbrojtjes Olta Gjaçka gjatë vizitës në zonën e Porto Romanos në qarkun e Durrësit u takua me efektivët e forcave të armatosura të cilët po asistojnë ekipet mjekësore në zonat ku kërkesat nga komuniteti janë të mëdha. Sa po kaluam një muaj të vështirë me emergjencat civile, besoj që kemi bërë një punë shumë të mirë me mjekët edhe me infermierët tanë, të cilët u shpërngulën në disa zona, kanë qënë rreth 13 mjek edhe infermier. Gjatë periudës të emergjensave kanë kryer rreth 900 vizita mjekësore. Ministrja Gjaçka gjatë ditës së saj të punës në qarkun e Durrësit shoqërohej nga deputetja e Partisë Socialiste Klodiana Spahiu dhe prefekti Roland Nasto, të cilët vlerësuan mbështetjen që forcat e armatosura po i japin komunitetit. Faleminderit ekipit tuaj që ka ardhur për të dhënë një ndihmë modeste në këtë zonë, sepse realisht është zonë në nevojë, dhe shpresoj që ky bashkëpunim të jetë pak më i shpeshtë. Sipas mjekëve në uniform, bashkëpunimi me stafin e Ministrisë së Shëndetësisë në qendra shëndetësore ka ndihmuar në cilësinë e shërbimit për qytetarët. Forcat e armatosura po kontribuojnë këto ditë edhe me dhurimin e librave artistik në shkollat nëntëvjeçare dhe të mesme të përgjithshme në disa bashki, kryesisht në zona periferike.